Mirë mbrëma të gjithëve. Arritja e paqes sociale është një nga sfidat e mëdha të secilës shoqëri. Shoqëria kosovare ka një sfidë të veçantë paqen sociale pasi që mungojnë shumë sektor të cilët nuk janë të rregulluara mirë me ligje adekuate. Kohëve të fundit Këshilli Ekonomik Social ka vendosur që të dalë me një propozim për pagën minimale në Kosovë dhe kjo ka ngritur debatet në mes të partnerëve socialë në Kosovë. Pikërisht këtë temë, në mungesë të partnerit kryesor, pra Qeverisë së Kosovës, Ministrisë së Punës dhe Mirëqenie Sociale, do të ta diskutojmë me partnerët tjerë social, me kryetarin e Bashkimit të Sindikatave të Pavarë të Kosovës, zotin Avni Ajdini, mirëmbrëma, Mirëmbrëma. Me kryetarin e Udhës Ekonomike Amerikane të Kosovës, zotin Arian Zeka, mirëmbrëma. Me zotin Ismet Mulaj, drejtori i Udhës së Afarizve të Kosovës, mirëmbrëma, faleminderit. Dhe me përfaqësuesen e Aleancës Kosovare të Biznesit, Avni Ajdini, mirëmbrëma, Mirëmbrëma, mirë se u gjetëm. Para se të fillojmë diskutimin në studio, po propozojt ndjekëm një kronikë të përgatitur për edicionin e lajmeve ku është i përfshirë dhe Ministri i Punës dhe Mirëqenies Sociale dhe aty kemi një qendrim të tij për të kthyer dhe për të diskutuar këtë. Paga minimale në vend pritet të rritet në 250 euro nëse propozimi i Këshillit Ekonomik Social miratohet nga qeveria. Ministri i Punës Skënder Reqica thot se ka qenë koha e fundit të lëvizet me këtë pagë, pasi një gjë e tillë nuk ka ndodhur nga viti 2011. Dhe mira këtë mirës ka qenë që propozimi i cili ka ardhur nga Komisioni Funksional ka qenë propozimi i cili është miratuar normalisht pas një diskutimi nga të gjithë anëtarët e Këshillit Ekonomik Social dhe ka dalë propozim 250 euro paga minimale e cila do t'i propozohet qeverisë për miratim në një nga mbledhjet e radhës. Reqica nuk pret shumë probleme në zbatim të pagës minimale, thot se qeveria po merr vendime që shkojnë në favor të bizneseve private. Do të aprovojnë një efekt buxhetor të bizneset, por unë mendoj që për këto vite bëmi shumë real që bizneset megjithatë e kanë pa mbështetjen e dorës së shtetit dhe më shumë se një herë është treguar vetëm këtë mandat qeverisë. Për punëdhënësit, ndryshimi i pagës minimale ka qenë i nevojshëm. Në Odën Ekonomike të Kosovës presin që paga minimale të pranohet mirë nga bizneset. Në kushtet të cilat jemi ne në krahasim me rajonin, është një pagë mesatare, një pagë dinjitoze e cila është në minimumin e asaj që themi ne është si shport konsumuese aftësisë blerëse të punëtorëve. Andaj konsiderojmë se është një pagë dinjitoze që çdo punonjës do ta respektojë. Punëmarrësit që përfaqësohen nga Bashkimi i Sindikatave të Pavarura të Kosovës shprehen se ka qenë koha e fundit për ta bërë këtë ndryshim. Ne jemi pajtuar që kjo pagë të jetë 250 euro. Për një moment, për një kohë, jemi të kënaqur. Por nëse për shembull rritet shporta e qytetarit, edhe argjimet e qytetarit, na përsëri do të kërkojmë paga minimale që të ngritet. Në rast të miratimit nga qeveria, paga minimale në Kosovë do të jetë e përafërt me vende të rajonit. Përveç Ministrit të Punës dhe Mirëqenies Sociale patëm një deklaratë të Udhës Ekonomike të Kosovës e cila po ashtu për krah propozimin e Këshillit Ekonomik Social për ngritjen e pagës minimale në 250 euro, ndërkaq që ju keni kundërshtuar. Pse mendoni se kjo pagë nuk propozimi i Këshillit Ekonomik Social nuk duhet të aprovohet nga qeveria e Kosovës? Përpara, çfarë duhet thuhet që fillim nga ana ime është se Oda Ekonomike Amerikane në Kosovë është ndonë pothuajse të njëjtin mendim që paga ekzistuese minimale në vend, përveç që është diskriminuese meqenëse se ndarja e saj ose kategorizimi i saj bëhet në bazë të moshës, gjë që është edhe antikushtetuese. Në të njëjtën kohë mendojmë që paga minimale megjithatë është e ulët në vendin tonë. Mirë po, ajo çfarë duhet thuhet pastaj është që propozimet për rritjen e saj duhet të marrin parasysh një sër aspektesh të tjera që unë besoj që Këshilli Ekonomik Social kësaj radhe gjatë vendimarrjes së tij edhe dhënies propozimit për qeverinë që paga minimale të ngritet në 250 euro realisht nuk ka marrë për bazë të gjithë faktorët. E këtu bëjmë pjesë natyrisht edhe shkalla e zhvillimit ekonomik vendit, shkalla e papunësisë në vend dhe përpjekjet tona për tërheqjen e investimeve të huaja direkte, duke e ditur që megjithatë kostoja e fuqisë punëtore është njëri prej aspekteve më të rëndësishme të cilët investitorët e huaj i kanë për bazë gjatë marrjes së vendimit tyre për të investuar në një vend caktuar, në këtë rast në Kosovë.
U tha që realisht gjatë kronikës u parazit edhe qëndrimi i odës ekonomike të Kosovës. Tashmë ministri e konfirmoi që vendimi brenda Këshillit Ekonomik Social është marrë në mënyrë unanime dhe oda ekonomike e Kosovës është njëra prej anëtarëve të Këshillit ekonomik social. Besojmë që realisht nuk ka në kushte rrethana normale, nuk do të kishte nevojë fare për një pagë minimale dhe kjo t'i lihej ose të rregulloj në bazë të raporteve midis punëdhënësve edhe punëmarrësve në anën tjetër. E tash disa prej arsyeve tjera pse oda amerikane i ka kërkuar qeverisë që të mos e aprovojë shumën e propozuar nga ana e Këshillit Ekonomik Social në vlerë prej 250 euro shka të bëj edhe me drojen tonë se kjo mund të nxjisë edhe tendenca ose kërkesa të përfituesve të tjerë të skemave sociale. E këtu i kemi parasysh veteranat, i kemi parasysh edhe përfituesit e tjerë, cilët nesër mund të paraqiten me një kërkesë të ngjashme e që mund të jetë që asistenca që ata marrin nga ana e buxhetit të shtetit nuk duhet të jetë asesi më ulët se sa që është paga minimale në vend. Kjo pastaj natyrisht do të rriste presionin mbi buxhetin e vendit, edhe ashtu mjaft të kufizuar pavarësisht sa përpjekjeve që po bëm për rritjen e tij. Në të ardhmen do të shinim shkurtim të shpenzimeve kapitale edhe me rritjen e vazhdueshme të presionit mbi buxhetin e vendit. Atë natyrisht do të vinim në një situatë ku normat tatimore do duhet pësonin në ndryshim, edhe barën kostën e të gjithë kësaj vendimarrje të pamenduar mirë do ta bartnin sërish bizneset edhe që po i lëmë anë ashtu bizneset ekzistuese, po realisht do t'ja pamundsonim vetës që të arrinim ndonjë rezultat në tërheqjen e investitorëve tuaj nëse normat tatimore do të ndryshonin në një të ardhme të afërt. Konkretisht, sinqerisht besoj që asnjëri prej bizneseve të cilat ekzistojnë në vendin tonë nuk i paguajnë punëtorët e tyre me një pagë brute e cila është ekuivalente me këtë që është propozuar nga ana e Këshillit Ekonomik Social. Besoj që të gjitha pagat do të duhej ose janë më të larta se kjo vlerë prej 250 euro. Edhe një herë, shqetësimi ynë kryesor ka të bëjë me tendencat e grupeve tjera, e përfituesve të tjerë të skemave sociale. Jo, keni shqetësim kryesor tek ngritja e shpenzimeve publike. Po, edhe reduktimi i shpenzimeve kapitale në një të ardhme, e duke ditur që për momentin bizneset vetëm i mbërrim sistem më të qëndrueshëm të tyrave i kanë këto shpenzimet kapitale edhe të buxhetit publik, atëherë kjo mund të ndikojë që bizneset kanë tyra më të shkurtuara edhe veprimtaria e tyre të kurët, edhe sërish do të paguajnë kostin edhe bizneset, por edhe mishtë edhe qytetarët me qenë se do të zvoglohen mundësitë e tyre të punësimit. Faleminderit. Zoti kryetar, a keni pas parasysh apo jo barëm buxhetore që mund të implikoj propozimi për pagën minimale, apo paga minimale nuk përbën ndonjë rrezik për shpenzimet e përgjithshme publike në Republikën e Kosovës? Jo, ju ndëgjut edhe ministrin të mirëqenies sociale, që nga viti 2011 nuk ka lëviz fare. Kështu do me thanë, kjo pak ka ndejt në statut quo ka qenë, një progres nuk ka qenë. Por, për të llogarit paga minimale, duhet mirën aspekti social, jo vetëm teorik, po praktik. Ne kemi marrën nga FAO, dhe me thonë agrokultura e biznesit dhe ushqimit, disa analizat të cilat janë bërë, dhe kemi marrë shportën e qytetarit të cilën ku shport minimale ekzistuese mund të jetë, minimalja. Dhe me thonë, një qytetarit në ditë i duhen 2200 kalori deri 2600 kalori për jetesë dhe për me pas një popullat të shëndosh. Këtu të ne nuk janë shiquar të gjana. Fare. Edhe paga minimale duke marrë për bazë shpenzimet artikujt elementar, ka dalë paga minimale 250.64 euro. Do me thonë që, po unë përsëri po thonë, kjo nuk është pagë minimale të ne. Është edhe ma ullët. Mundim me thonë pse. Pse? Rreth nesh, të fqit tanë, kanë benefitet tjera i kanë. E kanë sigurie shëndetësore, kanë falës. Pagesën e banëve kanë falës. Transportin e kanë falës.
Por se ti marrim edhe këtu, atëre del edhe ma ullët. Por, ne kemi qenë të kënaqur me këtë pak. Dhe pse unë kam bisedu mjaft me ministrin e punës dhe mërqenës sociale, ku ka qenë, po mendoj, për kras i kësaj çështje, duke e marrë për bazë dhe duke e marrë faktin, de facto de jure që ja kemi prezentuar që kjo punë më mjaft. Pse? Pse ka ardhur limiti i ekzistencës së shtresës më të ulët. Edhe për atë arsye po themi që kjo nuk është 250, po është kjo edhe më ulë si 250. Por ne jemi pajtuar tani për tani. Nuk është të thënë që do të kërkojmë me ngrit përsëri. Me 27 unë kam pas të vit kaluar, domethënë, në dhjetor, bisedë me ministrin, Mërqenës Sociale, dhe jemi marrë vesh që minimumi i pagës duhet të jetë 250 euro. Edhe me 28-in, unanimisht është propozuar nga të gjithë bashkëpunëtorët e KIST. Edhe kjo, domethënë, ne rrim këtu që paga minimale duhet të jetë 250 euro. A mundojmë të kjo në kategori tjera sociale? Për shembull, kemi pensionistët jo kontributënës të cilët marrin një ndihmë sociale relativisht të vogël, e që në numër të madh rreth 90.000. Si do të reflektohet kjo te kategoritë e veteranëve dhe te kategoritë tjera? A përbën një rrezik që ju po hyni në një luftë të ashpër me qeverinë e Kosovës për të arritur një paqe sociale, kur kemi parasysh që kategoritë dhe grupet sociale janë të ndryshme? Ajo vërtet është që kategoritë e çështjes sociale janë të ndryshme, mirë po, gjatë bisedës me ministrin, ministri ka parapat të gjitha këto skena, këto skemat sociale, edhe unë konsideroj që ka mundësi të tejkalimit të këtyre gjëra. Faleminderit. Zonë Edin, ju jeni qenë kohë gjatë anëtare e Këshillit Ekonomik Social dhe keni përkrahur idenë e pagës, propozimin e pagës minimale për 250 eurove. Cili është motivi që, apo cilat janë argumentet që juve ju bojnë me besu që paga minimale do të jetë 250 euro? Faleminderit paraprakisht për shkak se mungojnë edhe përfaqësuesit e qeverisë, njëri ndër partner që ne prej vitit 2011 pak dua ta sqaroj një ecurinë e punës së Këshillit Ekonomik Social. Në fakt prej vitit 2011 që ka qenë udhëzim administrativ 09-2013 ku i ka përcaktuar kriteret për përcaktimin e pagës minimale. Në fakt ne kemi bërë prej atëherët punë, mirë po nuk i kemi arrit kompromisin mes partnerëve socio-ekonomik. Mirë po çfarë dua të them se ne si Aleancë e Bizneseve të Kosovës, gjithmonë Këshillit Ekonomik Social i kemi prezantuar studime, analiza të cilat ne në fakt i kemi bërë me bizneset së fundi vitin 2017 e kemi bërë dhe hulumtimin mbi nevojat e tregut të punës, ku aty ka qenë edhe se sa ndikon paga minimale në krimin e vendeve të reja të punës, si dhe në shumë çështje të tjera që kanë të bëjnë me këtë. Më lejoni se me udhëzimin e vjetër administrativ, në fakt kur e kemi bërë në vitin 2014, është bërë një punë prapë, se po thirrën vetëm që ka qenë vitin 2011, është bërë rishikimi, domethënë se e kemi me ligj që Këshilli Ekonomik Social në 57 që i përcakton kriteret për rritjen e pagës minimale, që si kriteret do t'i përmendi janë kosto e shpenzimeve jetësore, mandej përqindja e shkollës së papunësisë, gjendja e përgjithshme në tregun e punës, si dhe fundi shkolla e konkurrencës dhe produktivitetit në vend. Mirë po me këtë në 57 që është në ligjin e punës, është edhe një udhëzim administrativ që e thash më herët 09-2013 ku përcakton edhe kriteret se sa duhet rritet paga minimale në nivel vendi. Çfarë ne kemi bërë? Domethënë kur e kemi rishiquar në vitin 2014, neve na ka dalë një rritje duke pas parasysh se në udhëzimin e vjetër ka qenë edhe një kriter inflacion që tash nuk është në udhëzimin e ri, na ka dalë një rritje domethënë prej 9 eurove. Edhe askush nuk e përmend, ndoshta edhe qoftë edhe prej përfaqësuesve të qeverisë dhe prej përfaqësuesve të asociacioneve të ndryshme, në fakt ne si OKB kemi bërë hulumtimin ku me 1200 biznese në tërë regionet e Kosovës, edhe prej intervistimeve që kemi marrë të ndryshme, kemi pyetur se sa ndikon rritja, domethënë kjo rritje e pagës minimale, 75% e bizneseve të anketuara kanë deklaruar se nuk do të ketë efekt
domethënë negative, ndërsa 15% kanë treguar se nuk do të ketë efekte, kanë efekte negative dhe 10% të tjera kanë deklaruar pa përgjigje, që do të thotë se 25% domethënë nuk janë presin efekte negative prej rritjes së pagës minimale. Mirë po, çfarë duhet ne si Këshilli Ekonomik Social për 6 vite me radhë kemi bërë përpjekje që ta kemi domethënë një konsensus përbashkët që të vijë deri në aspekti i kënaqësisë mes punëdhënësve dhe punëmarrësve. Mirë po, çfarë ka ndodhur këtu? Këtu ka ndodhur se unë edhe tash po e shoh se me udhëzimin e ri tash që është aprovuar me 28 dhjetor 2017 ndryshojnë kriteret të cilat, domethënë, këto i ka bërë qeveria konkretisht, Ministria e Financave, Ministria e Punës dhe gjithë ministritë përkohëse që janë anëtare në Këshillin Ekonomik Social. E përmendën edhe diskriminimin po mendoj kriterin në moshë, që përpara me udhëzimin e vjetër ka qenë 135 euro në moshën 35 vjeç dhe 170 mbi moshën 35 vjet. Mirë po, tash me udhëzimin e ri administrativ, kjo kriter nuk mirët parasysh në përcaktimin e pagës minimale. Kjo bie e para. E dyta, çfarë është marrë tash, po shpjegoj pak punën e komisionit, sepse në kuadër të Këshillit Ekonomik Social funksionojnë edhe 5 komisione. Ndërta është edhe Komisioni për Financa, Ekonomi dhe Privatizim, ku gjithë përfaqësues të Këshillit Ekonomik Social e emërojnë një përfaqësues tyre dhe bëjnë analiza edhe e bëjnë, domethënë, për shumë vite kemi dashur që ta bëjmë një formulë me kritere të matshme që t'i kontribojë mandej qeverisë Kosovës për çdo vit rritjen e pagës minimale, kafshi rritjes së zhvillimit qoftë sektorit privat, qoftë zhvillimit ekonomik në nivel vendi. Mirë po, çfarë na ka ndodhur neve këtu? Na ka ndodhur sepse është ndryshuar ne kur e kemi bërë hulumtimin, sa i përket si Aleanse e Bizneseve, gjithmonë i kemi rekomanduar, domethënë me të dhëna të sakta, po jo vetëm me paragjykime. Çfarë na ka ndodhur? Neve mbas të hulumtimit na ka ndodhur për arsye se kemi bërë me kriteret e udhëzimit të vjetër. Edhe kemi pasur, domethënë, nuk na ka dalë më shumë se 200 euro. Edhe jemi pajtuar si komision që të shkohet mandej të futet edhe një kriter që do të jetë i matshëm në të ardhmen, që t'i kontribojë mandej edhe Këshillit Ekonomik Social, por edhe qeverisë, që të matet edhe të rritet tamam sakt edhe të jetë e matshme këto kritere, është paga mesatare nivel vendi. Por marrë në përqindje, paga mesatare nivel vendi, neve na ka dalë domethënë 503 euro, që ne në fakt edhe si anëtar të Këshillit, po atë ditë kur e kemi diskutuar këtë çështje, është edhe kryetari këtu, një herë anëtar i Këshillit Ekonomik Social, AKB ka qenë e fundit edhe ka qenë shumë kritike për arsye se ne kemi rekomanduar që domethënë të kemi një rritje 200 eventualisht deri në 210 euro mbas kritereve që kemi përcaktuar më herët. Mirë po, rritja e pagës mesatare nivel vendi që është marrë domethënë 503 euro, sepse ne kemi pas të ndame. Pagën mesatare nivel në sektorin privat e kemi sipas hulumtimit 300. Mirë, të përqendrohem te tema. A përkrahni apo jo pagën minimale që është propozuar nga Këshilli Ekonomik Social? Përkrah, jemi 15 anëtar, aty shkon me 2 të tretat, ne kemi përkrah edhe do të qëndrojmë prapa këtij vendimi. Zotë Mulej, a parashini apo jo rreziqe tjera përveç kostos në biznes dhe tek investorët e huaj potencial nga propozimi i Këshillit Ekonomik Social për ngritjen e pagës minimale? Faleminderit shumë. Realisht unë do doja ose këtë ditë dëgjoja për shembull pak më shumë studime prej kesit se çfarë efekte do të ketë në ekonominë e Kosovës dhe cilat do të jenë efektet edhe në buxhetin e Kosovës. Mos harroni që rreth 400 milionë euro shkojnë për pensione dhe asistencë sociale, edhe rreth 500 milionë euro shkojnë për pagat të punëtorëve në administratën publike, po ashtu rreth 400 milionë shkojnë për mallra dhe shërbime, jetë një buxhet këtë i vogël, domethënë për investime kapitale. Domethënë ky buxhet jon prej 2 miliard, 2/3 i shpenzon jashtë investimeve kapitale, domethënë që është asistencë sociale, paga, meditje, domethënë edhe shërbime tjera, domethënë që lidhen me shtetin e Kosovës. Kështu që nuk dim, nuk kem pas në informacion, domethënë mbas cilave studime janë nisë. Nëse nisën prej studimeve të cilat i tha kryetari i Bashkimit të Sindikatave Pavarur të Kosovës, rreth shportës së konsumatorit. Unë mendoj që nëse analizojmë shportën e konsumatorit, është e barabartë me koston në Gjermani. Do duhet të ishte paga minimale ndoshta 500 euro, 600 euro. Për shkak se 1 litër vaj sa kushton në Kosovë, e njëjta kushton edhe në Gjermani. Domethënë nuk dallojnë çmimet nëse merret shporta e konsumatorit. Është shumë lehtë me marr vendim kesi për dikush tjetër i cili ka më pagu paret. Unë prej detyrave të ndryshme, për pozicione të ndryshme,
edhe me zotin Zeka, kemi bothirë investitorëve të huaj. Argumenti kryesor që kemi thonë investitorëve të huaj, e janë investorin në Kosovë, për shkak se është fuqia e lirë punëtore. Ma mirë do të ishte edhe Kesi, edhe Ministria Punës dhe Mërqenie Sociale, të ndonte buxhet për aftësimin profesional të kësaj gjenerate të re, e cila mund të ishte aftë për tregun e punës. Mos harroni, mbi 45.000 për 3 vjet kanë shkuar me viza punë në Gjermani. Edhe nuk kanë shkuar ata të cilët e kanë pas një punë roje ose e kanë pas një punë kamarier. Kanë shkuar ata të cilët kanë pas një punë të mirë në Kosovë, që janë paguar mirë në Kosovë, që kanë pas një zanat në Kosovë. Domethënë, për 3 vjet 45.000 taft, domethënë me zanate të mira kanë ikë vetëm në një vend, s'po flas për vende të tjera. Për 7 vjet në Kosovë janë punësuar vetëm 20.000, sipas entës statistikave të Kosovës. Është një numër shumë i vogël. Pra, kur është bërë kjo analizë, ky studim, do duhej që qeveria e Kosovës të ofronte diçka për biznesin. Çfarë lehtësirash do duhej qeveria e Kosovës të ofronte për biznesin, që biznesi spari të arrit të pagën bazë, domethënë ja me dhon pra që të rritet paga bazë, dhe së dyti që të rreste numrin e punësuarve në Kosovë. Jem 330.000 dhe 350.000 janë të punësuar në Kosovë. 700.000 ka Maqedonia me të njëjtën, domethënë pak shumë popullat se mos flasim për vende të tjera që kanë edhe më lart. Domethënë paga mesatare në Kosovë më e madhe është në ndërmarrje publike, të cilat 80% për tyre janë afër falimentimit. Ose mbulohen në buxhet të Kosovës. Me subvencione. Me subvencione. Ose, domethënë kategoria e dytë që vjen është administrata publike. Kategoria e tretë është biznesi. A janë alë me menu këta, cila është kosto e të bërit biznes në Kosovë? E kemë energjinë më të lartë, domethënë në rajon. Kudo në botë, edhe në rajonale, po edhe në Evropë, biznesi paguon, domethënë 40% krahasuar me 60% që paguon industria. Totona është e kundërta. Ndërprerjet e energjisë elektrike, qasja e energjisë elektrike, qasja e infrastrukturë, politikat fiskale, edhe një sër faktorë tjerë që ndikojnë të bëhet biznes në Kosovë. Domethënë, na duhet me ofru biznesit diçka, që biznesi me pas një lloj komoditeti ose një lloj aftësie për me mirë, po këta kanë edhe obligime të tjera përballë punëmarrësve. Nuk kanë vetëm obligime siç keni ju përballë punëdhënësve. BSPK ka obligime edhe për punëmarrësit. Tjetër. Edhe kjo është sfida e arritjes së paqes sociale. Paqja sociale arrihet kur të dytë palët të kënaqura. Unë nuk e di, a janë pyet gjitha bizneset në Kosovë. 60.000 biznese në Kosovë. 60.000 biznese në Kosovë. Sot Zeka ngriti një shqetësim tjetër tek shpenzimet publike që thatë edhe jo, por jo te paga për 250. Edhe unë besoj që shumica e biznesave e ofrojnë një pagë më të lartë se 250 euro. Kemi nuk kemi studim për shembull cili është numri i punëtorëve që do të prekojnë ose cili është numri i punësuesve që do të prekojnë me këtë pagë. Për shembull, nëse do të rrikë paga bazë, e cila është e lidhur në mënyrë automatike edhe me pagesat e veteranëve të luftës. Domethënë buxheti është marrëtu vjetor, ata që e dinë që kanë punuar në institucionet e Kosovës, e dinë që kur të miratohet buxheti është problem, krijon shumë probleme. Dhe çka kemi hyrë në një vit ku bëhet garë, kush po rrit rrogën më shumë? Rrit qeveria, edhe mos harroni, po ikun sot fuqia punëtore e kualifikuar që punon për biznese, më shumë më dëshirë kish me punu në administratë publike, se është edhe paga më e lartë, edhe ka më pak punë, edhe komoditetin ka shumë më të mirë. Ndërsa kudo në Evropë, edhe në rajon, fuqia punëtore e kualifikuar punon për biznese privat, për shkak se janë rrogat më të mira. A unë kush më mendu pse biznesi paguon më pak në Kosovë, edhe pse ke më pak zhvillim ekonomik, çfarë kushtesh kemi krijuar na? Unë po them prap, është lehtë unë më thon kryetarit rritja rrogën Arianit kaq, se janë parët e kryetarit. Por është ka baza, ka analizë. Unë thash, e nevojshme në Kosovë do të ishte paga minimale 500 për shkak të shportës së konsumatorit, që është shumë e lartë. Shumë e lartë është, por a ka aftësi biznesi me pagu këtë pagë. Edhe apo hym në një garë kur rritet paga minimale, do të rriten pagat në qeveri, do të rriten pagat në ndërmarrje publike, do të rriten pagat do të rriten asistenta sociale. Mos harroni që edhe tash kam pas kërkesa tjera dhe po hym në një vlug konkurrencës se kush po rrit rrogën më shumë. Kështu që do duhet të ishim kujdesshëm, edhe natyrisht, po, nëse ka bazë të rritit rroga, domethënë minimale, ti paraprini studimin, ti paraprini diskutimin me të gjitha palët, edhe me biznesin, bëjnë një analizë edhe më e gjerë, të bindej biznesi që është me interes. Për të ashtë të krijuar Këshilli Ekonomik Social. Po nuk po çore. Këshilli Ekonomik Social, unë
e di që është praktik, por ka tendencën ndërhyrjes në ekonominë e tregut. Mos harroni, çdo parapërcaktim i dikujt që paguon pagë ose dikujt që shpenzon diçka është ndërhyrje në ekonominë e tregut. Nuk mundon me këshillat trepartite ekzistojnë në vendet kapitaliste në çdo vend botës, mirë po funksionojnë në bazë të sektorëve, në mënyrë sektoriale. Kanë karakter rekomandues, Jo kanë marrëveshje obliguese. Kanë karakter rekomandues. Edhe kjo që është kanë marrë kesi. Ka karakter rekomandues për qeverinë. Kanë rekomanduar për qeverinë që baza rruga minimale do të ishte kjo. Por ky rekomandim do të ishte i bazuar në studime, në analiza edhe në interes edhe të biznesit edhe të punëtorit. Absolutisht, sot ekonomia informale është mbi 30%. Mos harroni që biznesi, që thash një probleme që ka biznesi, sot biznesi paguon edhe ato shpenzime që i krijon biznesi në enklava dhe në pjesën veriore, edhe rrymen, edhe shumë prej atyre shërbimeve. Mos harroni që ka biznese që sot po shpërngulen në pjesën veriore, për shkak se nuk paguajnë rrymë, nuk paguajnë tatime, edhe ikun shumë lehtë domethënë tatimeve. Edhe këto është dashur me mendu. Pra është një grumbull i madh problemesh, sfidash, analizash që është dashur me u bë dhe me RTK rekomandim. Faleminderit, zoti kryetari, është dashur apo jo që rekomandimi të inkorporohet brenda ligjit të punës apo mund të funksionojë kështu si udhëzim administrativ, meqense ka kundërshtim nga organizatat që përfaqësojnë interesin e biznesit? Sipas mund të funksionojë sipas udhëzimit administrativ, kështu që kjo është marrë me pëlqim të gjithëve është marrë. Edhe të gjithë kanë qenë unanim. Gjithëve që kanë qenë antar këshill. Që kanë qenë tripartiteti, po, ashtu, kështu që se të gjithë është kanë miratu, asnjë nuk ka qenë kundër. Megjithatë, në vitin 2013 kanë qenë, po ju tregoj sa familje kanë qenë të skemës sociale. Dhe më thonë, kanë qenë 216.000 antar të skemës sociale kanë qenë në vitin 2013. Realitet, kanë qenë 123.554 antar. Do me thonë, 29.688 familje kanë qenë në skemës sociale. Çka do me thonë kjo? Nëse ne nuk e bojmë këte ngritje, ku do shkojnë këta? Atëre. Se kolegu im hyni pak në politikë, kështu që politika duhet të zhvilloj politikët ekonomike, a duhet të lëshohet vendi, apo duhet projekti dikujt të realizohet. E vërtet është ajo që tha që kokët po na ikin për arsye të standardit tjesor jashtë, vend që ne me ndalë, pikrisht këtu bëjmë gabim nëse nuk ngritën paga, nëse nuk ngritën. Po ikun ata që kanë pagën në 250 euro. Edhe ky ka me kime ngel pa fuqi punëtore, kime ngel. Ne plot gojën e kemi që kemi një kapital superlativ, rinim moshatare 28 vjeçare, a kurse rinjes asgja si afrojnë. Atëre, a është pyet biznesi, a ka mundësi me pagu, se është letë me thonë paguj kaq? A është pyet biznesi? Se nuk e kuptoj tash, po miremi me çështjet, normalisht që duhet miremi edhe me çështjen e veteranëve. Ne si OKB kemi ngrit këtë çështje, qoftë në Këshill Ekonomik Social, qoftë në Këshill Kombëtar. Ne jemi thirrur këtu ta diskutojmë pagën minimale, si do të jetë, sa do të jetë efekti në rritjen e punësimit, sa a kanë pranuar bizneset, si janë konsultuar dhe janë bërë analizat. Zotri Ismet, unë edhe e thash më herët, po edhe një herë po e them. Në fakt, sa i përket Aleancës Bizneseve, ne kemi më ofruar është një analizë, studim, hulumtim që e bëjmë për herë të parë në Kosovë prej vitit 2009, hulumtimi mbi nevojat e tregut Kosovë, për nevojat e punës, me 1200 biznese në gjithë territorin e Kosovës, edhe këtu kemi rekomandu, edhe në Këshillin Ekonomik Social kemi rekomandu se neve jemi bazu në bazë të pagës mesatare në sektorin privat, ku na ka dalë 363 euro paga mesatare. Në bazë të formulës që e kemi në udhëzim administrativ, se unë po ju shoh që po thirreni që a jeni bazu edhe ku jeni bazu. Normalisht se askush secili antar i Këshillit Ekonomik Social ka, domethënë, e ka për obligim dhe përgjegjësi të bazohet në udhëzim edhe në ligj. Dhe në bazë të kësaj, por çka kemi pas në një dilemë, se AKB e kemi pas se Agjencia e Statistikave të Kosovës na ka dhënë pagën mesatare 503 euro, nivel kombëtar, nivel vendi, që ne, domethënë, jemi bazuar në bazë të sektorit privat, që neve na ka dalë 207.30,
Edhe kjo është, ka qenë të mëkonë gjithmonë... Se për lidhni pagën mesatare me pagën minimale? Pikrisht se është njëra prej kriterjeve në udhëzim administrativ, unë e për atë se shumica nuk e kuptojnë, është kriter në udhëzimin administrativ që përcakton pagën minimale nivel vendi në Kosovë. Sa përqend e pagës mesatare do të jetë? 50%. Na si antarët Këshillit Ekonomik Social gjithë jemi pajtu 50%. Mirë po ne duke u bazu në ulëmtimin që ka qenë paga mesatare në sektorin privat, me analizë 363 euro ku ka dalë, dhe më thënë mbi 200-210 nuk ka dalë më shumë. Mirë po çfarë, lutem edhe pak, çfarë sa i përket çështjes së veteranëve, çështjes së skemave sociale. Ne i kemi ngritë të gjitha, mirë po qeveria e Kosovës na ka thënë se ato e kemi probleme dhe e kemi të zgjidhur, edhe nuk lidhet kjo me çështjet sa i përket po flas vetëm qëndrimet e tyre. Nuk është obligim juve. E tek e fundi se ne si biznesi nuk marrim parë prej qeverisë, i kemi disa subvencione në sektorin e bujqësisë, ne duhet fakt a është pak e madhe është, edhe ne pajtuame. Edhe është këtu edhe kryetari, kemi qenë Këshilli Ekonomik Social, vetë misioni KB e kemi thënë të fundit se gjitha i kemi ngritur shqetësimet edhe për 4 vite nuk e kemi dhënë rekomandim për saktimin e pagës minimale për arsye se duke e pasur që, domethënë, nuk kemi pas parametra zhvillimi që me rrit pagën minimale. Mirë, faleminderit. Apo të kalojmë te zotësi apo a shkaktojnë apo jo konfuzione udhëzimet e shpeshta administrative kur kemi përballë se kemi një listë punës, apo do të shkojmë me amandamentimin e ligjit të punës kur kemi raste të tilla të arritjes së paqes sociale? Ndryshimi i ligjit të punës është më së domosdoshëm dhe është tashmë një iniciativë e cila ka nisur prej Këshillit Kombëtar Zhvillimit Ekonomik që në vitin 2012, vazhdimisht është si tema është prolonguar plotësim ndryshimi i ligjit të ri të punës, edhe ne si UDA amerikane vazhdimisht kemi bërë thirrje, meqense e konsiderojmë si të rëndësishëm për qartësimin e shumë aspekteve që kanë të bëjnë me rregullimin e marrëdhënieve midis punëdhënësve dhe punëmarrësve, duke e përfshirë këtu edhe qartësimin e kontratës kolektive që ne nëse mbanin mend në nënshkrimin e saj kemi në prill të vitit 2014 kemi kontestuar pikërisht për shkak të mungesës së bazës. Nuk është zbatuar pe shumë bizneseve. Realisht ajo është i pezulluar fare, edhe kjo për shkak të tërheqjes së nënshkrimit plus skadimi i afatit saj fund vitit 2017, po edhe për shkak të nënshkrimit tërheqjes së nënshkrimit nga njëri prej nënshkruesve që në këtë rast është Oda Ekonomike e Kosovës. Ne duke marrë parasysh pikërisht këtë çështjen e kontratës kolektive, po edhe çështje të tjera, edhe pagës minimale, edhe mënyrës se si diskutimi, edhe pse ka ndodhur brenda Këshillit Ekonomik Social ku megjithatë kanë përfaqësim të disa organizatave, ne megjithatë konsiderojmë se Këshilli Ekonomik Social nuk është gjithëpërfshirës. Diskutimi që ndodhet aty nuk është gjithëpërfshirës për shkak se ka mbetur anësh edhe një numër tjetër i organizatave që përfaqësojnë qoftë interesat e punëmarrësve, po edhe interesat e punëdhënësve si në rastin tonë. Megjithatë ju thatë shumë mirë, Këshilli Ekonomik Social jep rekomandime qeverisë, tash i takon qeverisë që të marrë për bazë propozimin që ka bërë Këshilli Ekonomik Social për ngritje të pagës, marrë për bazë në anën tjetër dhe shqetësimet që cilat janë shprehur, mos them tash në këtë rast vetëm nga Oda amerikane ose Oda afarizmit, por edhe nga ana e ekspertëve të tjerë, edhe aspektet e tjera të cilat mund të lindin në ndërkohë, duke përfshirë si thashë tendencat e vazhdueshme në vendin tonë që po që se ndodh në vendime caktuar, atëherë ka kërkesa që edhe si them të ketë vendime edhe në fusha të tjera. Ju pa vendimin e qeverisë për të ngritur pagat e saj, dhe tash kemi realisht një tendencë të organizatave sektorit publik ose të organizatave që përfaqësojnë punëmarrësit në sektorin publik që mos janë të kënaqura me një ngritje të pagës prej 4%, po kërkojnë një ngritje që është ekuivalente me ngritjen që i ka bërë qeveria pagave të veta, edhe dikush do të mund të thoshte, po kjo është plotësisht e drejtë, nëse ngritja njërës pagë bëhet me arsyetimin se do të minimizoj rrezikun e qenit i korruptuar, pse kjo nuk do të lente edhe për pjesën tjetër të sektorit. Për të po du me ngritë çështjen se a është dashur apo jo për çështje për vendimarrje publike që kanë një reflektim të gjerë të shumë sektorëve, në këtë rast të institucioneve qendrore,
që ato të rregullohen me ligj, sikur është për shembull ligji për qeverinë apo ligji i punës i cili do të amandamentohet, të ndryshohet, e pastaj çështje tjera të rregullohen përmes këshilleve tripartite sektoriale. Jo vetëm për aspektin e kontratës kolektive, por në këtë rast edhe për vetë dispozitat që rregullojnë pagën minimale duhet përfshihen brenda ligjit të ri të punës, me qenë se më nuk flasim për një plotësim ndryshim, me qenë se Ministria e Punës ka marrë direktiva që krijojë një legjislacion të punës në Kosovë i cili është në përputhje me direktivat e Bashkimit Evropian, vetë përqindja e ndryshimit i cilin do ta absonte ligji ekzistues, tashmë thotë që kemi të bëjmë me një ligj plotësisht të ri. Gjitha këto çështje duhet rregullohen me ligj, edhe kjo do të shmangte pastaj edhe rrezikun që me ndryshime të shpeshta të qeverisjes, një ministër i caktuar ose një grup i caktuar brenda koalicionit qeverisës, i cili mund të takojë këtij ose atij orientimi të marrë vendime të cilat pastaj dëmtojnë qoftë punëmarrësit ose punëdhënësit me një diskrecion i cili rregullohet ose bëron prej një udhëzimi administrativ, cilin siç e dimë aprovohet me një nënshkrim të një ministri. Për të shmangur situata si këto, besoj që këto çështje duhet rregullohen me vetë ligjin e punës. Informatat që ne kemi realisht është që paga minimale që është përcaktuar nga ana e Këshillit Ekonomik Social, po nuk e di, me qenë se ne nuk marrim as ftesë, edhe pse me ligjin mbi Këshillin Ekonomik Social mbledhet e kesit janë të hapura për të gjithë aktorët. Natyrisht ne nuk po kërkojmë të drejtën e votimit as të drejtën e marrjes së vendimeve aty, po spaku që të jemi të njoftuar për të marrë pjesë. Nëse keni antar punëdhënës të rëndësishëm që dashur të marrë pjesë, cili subjekt si profesion interes të tyre. Nuk vjen keq që duhet me nda këtë informatë në një mbledhje cilën ka marrë pjesë kesit dhe kjo ka qenë diku në fillim të vitit kaluar. Dy çështje janë diskutuar brenda Këshillit Ekonomik Social. Atëherë nuk ka qenë zoti Ajdini kryetar, por ka pas i BSPK-s, por ka pas një leadership tjetër. Dy çështje janë diskutuar që të përfshihen disa udhëtime të tjera për anëtarët e Këshillit Ekonomik Social, mundësisht edhe një në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e 30% e pagesës për përfaqësuesit e anëtarëve të Këshillit Ekonomik Social. Në një vend ku ka informalitet shumë të madh në punësim, ku të drejtat e punëtorëve, edhe po e them publikisht, nuk respektohen në masën e cila është e garantuar me ligj, diskutimi i këtyre dy pikave natyrisht që është për shumë keqardhje, dhe unë mandej nuk kam as nuk kemi marrë ftesë realisht për mbledhjet e kesit, po as nuk kam insistuar që të marr pjesë në një trup të tillë. Atëherë duhet pak ndërhyrje për arsye se u tha më herët edhe nga kolegu Ariani që do të thonë nuk ka marrë pjesë, mandej ke marrë pjesë Arian. Sa i përket Këshillit Ekonomik Social, po është punu. Janë trajtuar shumë çështje edhe me shumë përgjegjësi dhe seriozitet, duhet ta dinë të gjithë. Këshilli Ekonomik Social është këshill rekomandues. I jep qeverisë rekomandime, pajtohen partner socio-ekonomik, qeveria, punëdhënësit, punëmarrësit, mandej nëse ka analizë dhe studime, atëherë aprovohet unanimisht edhe nga qeveria. Për arsye se në Këshillin Ekonomik Social janë 5 ministri, 5 ministra. Është Ministria e Punës, Ministria e Financave, edhe në këtë komision ka qenë kryesues Ministria e Financave, mungesë kësaj e ka kryesuar edhe Oda Ekonomike e Kosovës. Mirë po, është edhe Ministria e Shëndetësisë dhe Ministria e Tregtisë. Më thëmë 5 ministri që ka analizat bollshme fakte gjitha këto. Shumë let është të flasim, qofse nuk jemi në atë këshill, edhe të paragjykojmë. Unë pe them, ne në fakt për shumë vite, për 4 vite kemi diskutuar edhe kemi shtjerë gjitha mundësitë e diskutimit për përcaktimin e kritereve në udhëzim administrativ, se sa do të jetë e zbatueshme. Ne kemi hallin SUBVENCION, do të thënë e kemi të 60.000 punëtorë që janë në pagën minimale që i prek kjo. Mirë po, bizneset të cilat ne i kemi intervistu, kanë thënë 75% kanë deklaruar se nuk na prek neve, nuk ka efekte negative. Ndërsa, mirë po, ne, çka kemi ngritë edhe po këtë çështje në Këshillin Ekonomik Social, po dhe tek qeveria, te Agjencioni i Statistikave të Kosovës, sepse ne ende nuk besojmë, ne duhet thirremi dhe ne besojmë në institucionet tona. Mirë po, Agjencioni i Statistikave të Kosovës, ne dyshojmë që paga mesatare në Kosovë, nivel vendi është 503 euro. Sepse kjo e ka rrit automatikisht, si kriter e ka rrit edhe pagën minimale. Ne kemi rekomandu, në bazë të lumtimeve, të analizave, se ka bë 200, eventualisht 210, në bazë gjitha kriterjeve dhe parametrave. U tha që nuk ka punu në këshill. Këshilli Ekonomik Social i ka trajtu shumë çështje. E ka trajtu çështjen e ligjit të punës,
qysh kur është aprovu, do të thënë herën e parë, edhe pse ka qenë me shumë vështirësi edhe me shumë sfida dhe ne nuk kemi qenë të kënaqur, mirë po në atë kohë kemi thënë më mirë ta kemi një ligj se sa mos ta kemi fare. Mirë po, prej asaj kohë kemi tentuar shumë herë. Çfarë na kanë dalë pengesë? Na ka dalë pushimi i lehonës, na ka dalë mandej kontratat e ndryshme, mandej sindikatat, gjitha këto që kanë qenë nivel dege. Çfarë tjetër ka qenë? Është ligji mbi Këshillin Ekonomik Social. Normalisht se në Këshill Ekonomik Social marrin pjesë organizata që janë më kredibile edhe që kanë një përqindje të përfaqësimit në nivel të vendit në Kosovë. Po nuk thuhet vetëm nivel të vendit, po është edhe në nivel, do të thonë, ka antarësime me organizatat e rajonit homologe, janë disa kritere që e përcaktojnë dhe ne, si antar Këshillit Ekonomik Social, apo si përfaqësues të organizatave që jemi Aliansa Kosovare e Bizneseve dhe Oda Ekonomike e Kosovës, ne është dashur të dëshmojmë për 3 vite se sa ka qenë, domethënë, antarësia dhe çfarë ne përfaqësojmë. Ka pas tentativat të ndryshme. Me shumë përgjegjësi ne kemi bërë analiza të shumta, ka qenë edhe në vendet e Bashkisë Evropiane, nuk lejohen odat e huaja që veprojnë, që janë, po mendoj, odat e ndryshme të huaja që janë në Kosovë të inkorporohen, domethënë, në Këshillin Ekonomik Social. Mirë, po ne gjithmonë kemi boftesë edhe kanë qenë në gjitha këshillet, në Komisioni Arian, ligjin e punës, ligjin e kesit, ke qenë edhe punëtorin, ke harru për ta kujtojnë Tiranë, Belvedere, në Shqipëri. Po jo me ftesë kesit, po me ftesë ministrisë. Po ministria, po në fakt kesit delegon. E kemi diskutu ligjin e punës, kontratën kolektive, unë tash e ndëgjova në Këshillin Kombëtar për Zhvillim Ekonomik Social. Ne, si Këshilli Ekonomik Social, është edhe kryetari, jemi pajtuar që të filloj draftimi i kontratës kolektive. E para. E dyta, kemi filluar të diskutojmë... Se mund draftu kontrata kolektive... është me afat, ajo i ka vetëm po tash... është mirë me pas ligjë punës, e jo kontrata kolektive, se kontrata kolektive ka shumë biznes në Kosovë, nuk e praktikojnë, nuk është obligueshme. Po për shkak tash më lejoni ta shpjegoj. Tash për shkak që na kanë dalë 16 direktivat për mi fut në ligjin e ri të punës. Do të draftohet krejt ligji i ri, atëherë do të shkon paralel do të jetë edhe ligji i ri punës. Prej se për cilë ekonominë në Kosovë janë një 3-4 kontrata kolektive, asnjë as nuk zbatueshme kurrë. Kjo është beqet, që më të kallëzojnë pse nuk janë zbatuar. Nuk zbatohen se nuk janë vu kriteret të duhura. Edhe këta që janë nënshkrues të kësaj kontrate kolektive, e mashtrojnë vetveten edhe i mashtrojnë ata që i përfaqësojnë për mbrapa. Se kur të nënshkruhet diçka, do të më luftu shumë për mu zbatua ja. Domethënë, e keni pa para zgjedhjeve, pjesa më e madhe ato që kam tavolinë, kanë nënshkruar memorandumin e mirëkuptimit me qeverinë e Kosovës ose me partitë ndryshme politike. Asnjë prej tyre nuk i kanë respektuar ato memorandumin e mirëkuptimit. Pse? Bojnë marketing politik. Nuk është të drejtë me fol diçka ose me nënshkru diçka për çka që përfaqëson dikon për shembull që ndoshta s'e ke vizituar asnjëherë. Është shumë me interes, për shembull, si ka mundësi ose me vendos dikush edhe për shoqëritë civile. Merr pjesë në një komision ku paguhet me taksat të paguesve të Kosovës. Për shembull, shoqëria civile merr pjesë në atë komision edhe merr shpërblim aty. Interesin e kujt e përfaqëson aty? Interesin e atij që e paguon apo interesin e këtij që e përfaqëson? Unë si drejtori i Odës Afarizmit të Kosovës paguam prej antarëve të mi. Me i përfaqësu interesat e antarëve të Odës Afarizmit të Kosovës. Jo interesat e dikujt tjetër. Po, është drejt, edhe kjo paguhet bëj antarësisë vetë për interesat e veta. Por nëse unë delegohem në një komision qeveritar, ndër pjesë edhe qeveria. Nuk është qeveritar, është ndër qeveritar. Për qeveritar, ndër po qeveritar. Po është trepartet, jo qeveritar. Këtë rregull është. Unë përfaqësoj interesin e atyre që më kanë deleguar aty. Po për çfarë ta delegosh? Natyrisht, më parë është e padrejt pagesa. Së dyti nuk është gjithë përfshirës ato që tharë janë me shumë drejt, domethënë. Së treti, këto konkluza nuk janë diskutuar me publikun e gjerë, nuk janë bërë, si thuhet, nuk janë testuar para publikut ose para biznesit. Ju po e thoni këtë juritë. Nuk më të lutem se atë nisem gjatë, më fal. Ndëgjo, nuk mundet një anketë me 1200 biznese, sa do profesionale të jetë, me zaventu në institucion që është enti statistika të Kosovës, që ka mbi 200 punësum. Që është institucion me renome dhe që statistikat e tyre i merr në mënyrë automatike dhe Eurostati. Më thonë këto janë të çuditshme. Por po flasim për biznesin. Duhet pyetet biznesi. A ka mundësi, a ka aftësi me pagu këte? Ose nëse nuk ka aftësi, për shembull, nëse i thuhet biznesi do të më pas pagën minimale 250 euro. A ka mundësia me zvoglu numrin e punëtorëve? A garantohet kjo me këtë
me këtë rekomandimin e kesit, thotë që unë i kam 200 punëtor, paga minimale është 250 euro, unë kam para pa këtë buxhet për paga, pesh shkurtoj numrin e punëtorëve. Çka krijojmë? Nëse shkurtojmë numrin e punëtorëve në Kosovë, domethënë krijojmë papunësi hala. Për çfarë do them? Ideja e kësaj pune është me pas studim, me pas analizë, me pas diskutim gjithëpërfshirës, edhe natyrisht shteti kur do me kërku diçka për biznesit, duhet me ofru s'pari biznesit diçka. Cilën lehtësim ja ofron shteti biznesit, që biznesi me qenë ma konkurus. Unë t'i përmenin një 10 probleme që ka biznesi, krahasu me rajonin. Mund është me pas shumë drejt për shtem tjetër ajo. Po jo të ndërlidhen me pagën minimale. Po ndërlidhen që se semi po me pagën minimale. Specifike veç çfarë kisha ndërhy te ASK-ja i nderuar zotëri Ismail. Po ja rikujtoj se Agjencioni i Statistikave të Kosovës studimin e fundit e ka intervistuar me 600 biznese. Po flasim për një studim që është me 1200 biznese. Sa konsumi ka Alianca Kosovare të biznesit? Tash nuk po him se kemi ardhur, i kemi ma shumë se ju një 20 herë. Sa? Edhe kështu që një 20 herë ma shumë i kemi. Mirë debat. Sa konsumi kemi në administratë? Dy jeni deklaruar me ATK. Se lutem, po mirë me keqardhje se ne kemi zyrët edhe regionale dhe kemi në fakt kështu që këtu kemi ardhur bisedojmë për pagën minimale, mos mirë me paragjykime se pikërisht to paragjykime po krijojnë edhe amulli edhe nuk po sqarohet drejt. Unë edhe një herë po ju them, ligji i punës ka me fillu së shpejti, veç ka me fillu edhe keni të drejtë të gjithë që të jepni rekomandimet edhe propozimet në një. Në dy, nuk duhet në Këshill Ekonomik Social, nuk flasim vetëm paushall, po duhet flasim me analizat. E para, e dyta. Është Ministria Financave antare Këshillit, është Ministria Financave. Është Ministria Financave, është kryesuese, lutem. Doli kundër. Nuk ka dalë kundër se Zavens Ministri i Financave në Këshillin Ekonomik Social e ka aprovu, e ka votu para neve. Ne kemi qenë të fundit, e din kryetari si AKB, unë e kum ngritë shqetësimin ne, në fakt. Kryetari ne e kemi ngritë shqetësimin, sepse në bazë të ulëmtimeve tona ne kemi rekomandu, si AKB po flas, kemi rekomandu paga minimale në Kosovë me qenë 210 euro. Mirë po, në bazë ndryshimit të udhëzimit që e ka bërë Ministria edhe Qeveria Kosovës neve na del, qofse po thirrmi për shtet së drejtës me respektu udhëzimin edhe ligjin, atëherë ne duhet ta respektojmë këtë udhëzim. Bazë të udhëzimit neve na ka dalë paga minimale 250 euro. Tash, mirë po, shumica... A jeni për këtë udhëzim administrativ? Jo vetëm ne, të gjitha rria, se kjo është gjitha udhëzimet administrative e din shumë mirë që shkojnë debat publik. Edhe kanë të drejtën të e dim bile. Atër ju e pas keni pranu me krejtë... Mirë po, tash, ajo është, jo vetëm ne, po dhe ligjin e punës edhe ju, edhe oda është e re tash kjo, ende se dim edhe qka përfaqësoni ju. Mirë po, është problemi që duhet jemi të qartë, edhe duhet jemi të sinqert para opinionit. Neve nuk i kemi hallin për pagat e veteranëve, ato letja bën gojlën qeveria e Kosovës. Ne i kemi sa do të jetë zbatueshme kjo pagë minimale në Kosovë, te sektori privat, sa do të ketë efekt në krijimin e vendeve të reja të punës. 90% buxhetit të aleancës e keq e merr prej qeverisë. Nuk e kemi, se kemi lutem, kemi shumë punë dhe kemi 16 vite. 90% buxhetit të fyrave i keq donacioneve të qeverisë. Se po të ishe në vendin tonë, antari Këshillit Ekonomik Social, zotëris me ti, zbashku me disa kolegë që e keni kundërshtu këtë, shumë sinqerisht ju e këshni bo dhe ma të lartë, e para. E dyta, qëfar kemi pas këshill kombëtar për zhvillim ekonomik. Ti parashikon çdo gjë, ti je profete. Jo, si më parashikuese. Në këshillin kombëtar lutim beshet. Në këshillin kombëtar për zhvillim ekonomik. Veç pak jemi në fund të emisionit, po duam me kalu. Në këshillin kombëtar për zhvillim ekonomik. Po duam me kalu fjalën tek kryetari i BSVK-s për arsye se është temë e ndihshme, edhe është temë për pasën sociale në Kosovë. Nuk është për, dëgjoj, është pjesë e ligjit punës, edhe do të diskutojmë për ligjin e punës, pushimi i lehonave, nuk është çështje po veç po duhet të thonë që ta ka rekomanduar që të jetë 12 muaj. Mos harxhoni energji tu për lëmës vetë ju se. Jo, absolutisht unë veç po duhet të Barra kryesore bën qeveria këtu. Jo, si përfaqësues Teresa e biznesit. Jo, barra kryesore bën biznesi, jo qeveria. Jo, qeveria po vendos për biznesin. Për me zbatu këtë se po normalisht. Barra kryesore po bën biznesi. Mirë. Jem fund të emisionit. Jo, Ariani dashte të them që propozimi ka qenë unanim, mundesh me shqyues. Po, jo, me fakt, do me thonë, se përket pagës minimale të kyqem këtu, që ku kemi skemat, tabelarin, edhe shportën,
e cila është marrë dhe konsumut të cilat janë marrë, ka dalë 250,64 euro mesatarja. Edhe këtu nga institucionet tonë, nga Kosovë janë marrë, po punojmë edhe me institucionet ndërkombëtare, FAO për shembull që e përmenda, për atë arsye po them që kjo unë përsëri po them që kjo nuk është pagë minimale. Nëse fillojmë këtë formë, atëherë s'kemi me mund me arrit. Pse? Atëherë kemi me kriju probleme sociale, po edhe kriminalitet mund të them. Se ai zotnia i cili ka 5-6 duhet diçka me bë, me korruptu, me bë një dam dikund për me vjedhe vjen kundërshtim me ligjin. Për atë arsye duhet të mendojmë me kokë të ftoftë dhe duke marrë për bazë analizët cilët i kemi këtu, edhe me u pajtu në mes veti. Nuk është esenciale ti ose une. Ne duhet bashkarisht. Ne bashkarisht duhet të qojmë çështjen ekonomike përpara. Tash, ateja une s'është me rëndësi, po kryesor është me shku baza ekonomike përpara. Edhe duhet të mendojmë edhe unë në Kosovë. Unë për fund e kisha dhënë edhe një informacion, i kisha nda të informoj për pagën minimale. Duhet me ditë se në Shqipëri është 181 euro, tash mars pritet Edi Rama që ka premtuar që ta rrit. Mandej nuk jemi me pagë minimale më të lartë në rajon. Është mandej Maqedonia me 240, është Serbia me 253, po ashtu edhe Mualizi me 288. Kto janë domethënë gjitha që i kanë buxhete të këto shtete. Pavarësisht buxheteve, ne në fakt ka qenë edhe një që kemi bërë një studim për gjithë rajonin, po edhe për analizat e cilat domethënë mirë shifra që na hyn për punën debat, mirë po nuk mundun me të kalu dhe ato që po thotë buxhetet të shtetit. Maqedonia është vendi me buxhetin më të vogël, domethënë edhe ka 3 herë buxhetin më të madh se Kosovës. Po flasim edhe të pagat të sektorit publik. Vi shikoni çfarë krahasueshmërie kemi. Ndërmarrjet publike, domethënë pagën më të larta kanë. Administrata publike tani vjen biznesi. Edhe herë po pyes, nëse do mi marr diçka biznesit, ose nëse do me kushtzu diçka biznesit, çka po i ofron atij biznesi? Biznesi ka me i pagu, s'ka me i pagu qeveria e Kosovës, as nuk ka me i pagu Bashkimi Sindikatave të Pavarur të Kosovës. Çfarë biznes? A ka pyet dikush biznesin, a ke aftësi me pagu këtë pagë? Edhe nëse ke aftësi, shumë mirë, nëse s'ke aftësi, çka bën ti? Ka me zvogëlu numrin për të sumve. Ose kanë me ndodhur që po ikun shumë biznese prej Kosovës, kanë me ikë me shku në rajon. Ose kanë me ikë me shku në pjesën veriore ku nuk paguan kurkush kur gjë. A është kjo një pagë ju përfaqëson vetëm një pyetje direkte që do t'i mulej. Paga është unë të thash paga 250 euro. Është një pagë që e rrezikon apo jo biznesin e Kosovës? E rrezikon shumë. Sidomos e rrezikon investimet e huaja. Sidomos e rrezikon ato investime të cilat vijnë me bindjen që fuqia është e lirë punëtore në Kosovë. Mos harroni paga minimale. Nuk po ikun ata të punësuar në Kosovë që kanë pagën 200 euro. Po ikun ata të punësuar që kanë pagën mbi 500 euro. Ata po ikun prej Kosovë. Merret të gjitha statistikat, edhe të Gizit, edhe të Bankës Botërore, edhe të Fondit Monetar Ndërkombëtar, po ik fuqia kualifikuar punëtore e cila paguhet mbi 500 euro në Kosovë. Pra, nuk po ikun këta. Ma mirë do të ishte të rritej aftësia e biznesit me kriju vende të reja të punës, që mund punësu 1-2 prej familjes. E jo i gjithë buxhete me shku në asistencë sociale ose në pensione. Mirë, faleminderit. Domethënë, kjo është arsyeja. Faleminderit për fond zotë Zeka. Krahasimit me vendet e rajonit është absolutisht diçka i pabëshëm, meqense se të trija shtetet cilat u përmendën, Maqedonia, Serbia, Mualizi kanë më së paku kanë statusin e kandidatit për shtet antar në Bashkimin Evropian dhe na jemi larg marrjes një statusi tillë, kështu që krahasimin se cilin aspekt realisht është edhe po them edhe një herë i pabëshëm. Krejt jemi në rregull. Varet çfarë shteti po dojmë me ndërtu. Apo dojmë me ndërtu një shtet i cili pjesën më të madhe të buxhetit të tij edhe ashtu të vogël do ta shpenzoj për shpenzime të tilla, për asistencë sociale, apo dëshirojmë një shtet i cili buxhetin e tij do ta vënë në funksion të zhvillimit ekonomik të qëndrueshëm të vendit, edhe ajo çfarë realisht unë dhe zoti Mulaj po e themi është pikërisht kjo e dyta, të jemi të kujdesshëm. Vendimet e kësaj qeverie realisht kanë të kaluar edhe mundësitë reale të shtetit për të përballur me vendimet cilat ajo vetë po i merr, po ajo çka është më e dëmshme besoj është në aspektin afatgjatë, secili vendim i cili merret do të jetë shumë vështirë i korrigjueshëm nga ana e çfarëdo qeverie në të ardhmen, edhe pasojë sërish do t'i bartë kjo shoqëri edhe me qenë se janë tatim paguesit më të mëdhenj dhe kontribuesit më të mëdhenj në buxhetin e vendit do t'i bartin biznesit në formë direkte përmes rritjes së obligimeve të tyre tatimore ose në formë indirekte
duke mos qenë në gjendje që të konkurojnë me sektorin publik dhe me gjitha detyrimet që u vjen aty. Faleminderit shumë për kohën dhe komentet që keni bërë në emisionin Subvencion. Faleminderit ju. Paqja sociale është një proces vështirë i arritshëm në secilën shoqëri. Ne do të mundohemi të kontribuojmë me debate të tjera për aspekte të ndryshme të një kompromisi për paqen sociale në Kosovë. Faleminderit për vëmendjen, mirë ardhur.